Data 31 gusht ishte afati i fundit që disa artistë të teatrit kombëtar i lanë kryeministrit Edi Rama dhe ministres së kulturës Elva Margariti për rishikimin e pagave të tyre në përgjigje të kërkesës së tyre të parashtruar në letër në 18 korrik të këtij viti. Ministria ka zhvilluar deri më tani një takim me përfaqësues të sindikatës së artistëve dhe shpjegon se ç'pritet të ndodhë më tej. Çdo dy javë secili prej drejtuesve të institucionit bën takime të dedikuara në Ministrinë e Kulturës dhe e dim që kjo është një problematik e përbashkët. Patjetër do ta çojmë përpara dhe patjetër që do kërkojmë që të jetë e mirë adresuar dhe në kohën e duhur. Sot qeveria shqiptare po punon fort për të përballur krizën energjetike, kështu që është një dinamizëm i gjallë dhe nuk mund të përballemi thjesht me ego personale, çdo kush prej nesh, edhe si drejtues institucioni, po edhe si një punonjës i thjesht i administratës apo si artist institucioni, duke vendosur afate për para një shtëpi të madhe që është qeveria shqiptare. Ndërsa sa i përket situatës në teatrin eksperimental Kujtim Spa i Vogli, ku artisti Ermira Hysar, Diana Tolka, Endri Çela e të tjerë, janë lënë të paangazhuar thuajse gjatë gjithë mandatit si drejtor të regjizorit Altin Basha, vetë artistët i kanë bërë me dije situatën Ministrisë së Kulturës në krye të këtij viti. Si teatri eksperimental, po ashtu dhe teatri kombëtar, mendoj që ka nevojë që angazhimi i artistëve të fillojë të ketë format e duhura dhe jo vetëm të një page, po themit administratës, por përfshirja në projekte, janë aktorët ata të cilët patjetër mund të jenë angazhuar dhe në shumë më tepër projekte dhe jashtë institucione teatër kombëtar apo eksperimental. Kështu që ka qenë një kërkesë të cilën ne kemi shtruar me të dy drejtorët për të parë me sa më efikasitet këtë elementin e kontratës së përhershme brenda një institucioni, besoj se lidhet edhe me zhanrin e dy institucioneve. Pas largimit të mëhershëm të Mateo Dervisha gjatë tyre ditve, është pushuar nga puna edhe aktoria Ermira Hysa, ndërsa të tjerë artistë e kanë të paqartë situatën e tyre në eksperimental.